Ajo që ndodhi në Rumani ishte e krejtë kundërta, në fakt, pati më shumë politikë se sa sport. Unë faktikisht do ta konsideroja gabuar veprimin e Kosovës pra rikthimin në fush të ekipit Kosovës. Në rast se do të japësh le të themi mesazhin përfundimtar që politika dhe sporti janë dy fusha të ndryshme dhe nuk mund të ngatarohen, sidomos në fushën e lojës, ata për mendimin tim nuk duhet të riktheheshin më në fush. Besoj se është e pamundur që Kosova të mund të, siç thotë edhe kolegu jon nga Kosova, të mund të marrë 3 pikët për shkak se rikthimi në fush detyroi arbitrin edhe të dyja kampet, federatat përkatëse, qoftë Rumunia edhe Federata e Kosovës, ranë dakord për rifillimin e ndeshjes. Por ajo që i ndodh lojtarëve në fushën e lojës është e pamundur, domethënë përjetohet nga ne si ata. Do mos kishte një tension të brendshëm. Tensioni i brendshëm është i pashmangshëm, sidomos kur ke nuk e di se sa është stadiumi atje, po besoj rreth 40,000 tifoza që brorasin kundër teje mbi të gjitha kur ata lojtarë që janë aty janë fëmijë të pas luftës edhe kanë përjetuar ndoshta familjarët e tyre edhe në lëkurë atë lloj represioni që ka ndodhur gjatë atyre viteve në Kosovë. Kështu që presioni tepërt mbi lojtarët, më pas edhe deri diku edhe një situatë e pakëndshme që u krijua me Murriqin, që arbitri për mua në atë nivel tensioni që kishte loja duhet ta le të themi ta minimizonte atë kartonin e dytë për mos i dhënë një tjetër goditje Kosovës, se për ta kthyer në një ekip që vetëm mbrohej gjatë gjithë kohës, pasi në pjesën e parë pam një Kosovë ndryshe. Pas asaj që ndodhi, më pas lojtarët e kuptuan që kishin një peshë mbi supe që ndoshta nuk mund ta përballonin. Pastaj të ngadarosh këtë që bën Rumania, apo jo vetëm, po thuaj se gjithë vendet e lindjes e kanë të përhershme kur luajnë kundër Kosovës këtë pjesë, dhe duket si e ideuar shumë më larg se Rumania kjo pjesë, është diçka që shtyhet nga këto nga forcat serbe në çdo stadium lindor. Dhe në këtë pikë kam përshtypjen që UEFA duhet marri frenat e kësaj loje për shkak se është organizatorja. Do të jap një shembull të madh që të tjerë dhe duhet ta bëj shembull dhe ta bëj precedent për të ardhmen këtë pjesë që mos të ndodhë më.